kishte kohë më të dobët Enrico Zini, sesa Alton Potera, të shohim. Tash në këtë gjiro të parë të klasit 11. Ju rikujtojmë Audi është I drejtuar nga Alton Potera. Nissani I zi nga Enrico Zini. Nisja, Audia ka një përparësi të mirë, të shumë nëse këtë përparësi do të arritë të mbaj deri në fund të shtekut. Ngushtë I përcjellur dhe mbyllë në komë të mirë Alton Potera me Audi S8. E fiton këtë gjiro Alton Potera. 11 sekonda, 526 ishte koha e Altonit, drejsa Enrico Zini e pati 11.909. Për 10%, kishte përmirësim të kohës e ti Enrico, pati përmirësim të kohës, por pa mjaftueshëm për të dalë më mirë se sa koha Alton Poterës, të pak të në tash për tash.